Gjithë te Instagrami, gjithë, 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 tash një sekond. Tash se do ma mbyll Instagrami, veç bëni follow. Veç bëni follow, gjithë, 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 gjithë. E, ce, ce. O, Xhema Luka, po ta shi motrën, o, pill ropsh. Ta shi familjen në pillun e ropqim. Ta shi familjen në pill o ropqim. O, bo, bo. O çuna, po mu myll live i TikToku do futeni gjithë te Greca 11, Greca 11 se do jem prap live me TikTok tjetër, prap ashtu e kam emrin. Greca 99 ose Greca 11 se më dolën dy tabela i shifsha ro. A e hodha, a e pat. Keni pa ju naj femër pidh motre to e marr kari. Prap tabel tjetër, tre tabela, qia rop në pidh. O TikTok, sorry bro. O TikTok, I'm sorry, but I am crazy. I don't like. I don't crazy. I now I wake up. I drink coffee, but I am për gjumë. Edhe nuk I don't know what Karin I bëj. I don't know. Please, sorry, because I am. Sorry TikTok, please, sorry, sorry, don't close my account, please, don't TikTok, please. Mos ma mbyll me qifsha, rob, sot jam nxjerr foton e rob qirit, mos ma mbyll qifsha, motrën pit, plasi kari, po e mi, o çuna, bëni follow gjithë, bëni follow, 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 follow. Shifeni rob qirin, prit ta shoh sa veta kam pastori. 10.000 veta, o çuna. 10.000 veta kam pas story në Instagram. Futuni shpejt, futuni shpejt dhe 1 minutë, futuni shpejt dhe 1 minutë, dhe 1 minutë. Bëni follow që t'ju dali story se s'ju del. Na, më mbylli TikTok. E fshiva, e fshiva, e fshiva, e fshiva, e fshiva, e fshiva. Bravo, e fshiva, e fshiva. Vesh rrini këtu ore. A e kupton o vlla? O ja qifsha, o çuna. Ku ky, o ty që thu rrug, o po bo tabel prap. Bo, bo, o çuna, po e mbyll live-in e erdha. Ma bëni follow i sekond, gjithë, gjithë, gjithë. Po e mbyll live-in e erdha, gjithë follow. Qia robt. Në njërë ankit. Ore, pse më dalin këto tabelat, më ja qifsha familjen në pidh. O Pinjoll, nuk ka problem o vlla, le t'i heqin se unë nuk e postova për follow në Instagram, i postova se unë aty këtë javë në Instagram do postoj veç motrën atij, veç motrën, veç videon atij. Për ditë, për ditë, për ditë, për ditë, për ditë, për ditë, do ja shi familjen në pidh. O të shifsha robt, o TikTok, o të shifsha familjen, o TikTok, I thash you, o TikTok, I thash you sorry, you don't understand me, you are car, I say you sorry TikTok, I am crazy, you, why you tabel me, o të shifsha rob në pidh, o pidh motre, o rob qirë. I say you no please more mistake you tabel me prap. O të qifsha rob, no more tabel. Please. Se I shy and you. Do të shi rob edhe ty, pidh motre. Rob qim. Ta shi fari ka drejt, o plak. E di për çka ka, ore se është më i zhvilluar, ka dalë në Europë, ka vite që ka dalë në Europë. Unë kari, unë fshatar në Lushnjë, e pat motrën e farit. Sa e zhvilluar, kari ngoj me syze dielli. Kari ngoj me syze dielli, shia, hiq kafen, oh. S'di me bë gojore. Kush tha s'di ere kar? Le që mirë e keti, e kanë si fisto, si familje, gojore motra, gojore fare, jo ata qifsha motrën pill. E kupton çfarë ropqimi jo fire, ke vlla në Shqipëri, vllar, vlla, ke bab, ke mam, ke kushëri e të shaj tjetri të shi robt. Ti del aty thut ka rraf Kozakut, ka rraf Stresit, ka rraf Dionisit, ka shaky. Po kështu thuj ti gjithë ditën, siç thu për Jasharin, ka rraf Jashari, unë ti shi rob ty, o Jashar. Po është unë nxjerr nga vetja vlla, na bëj hallall, me rob shtëpie je shumë çuni i mirë, se s'më ke ra kurr në telefon, kurr s'më ke ra në telefon, kurr, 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 si e ke Instagramin. Greca, viz poshtë 11, kurr s'më ke ra në telefon, po e shikon ç'a bën, ky thot kam rraf me shpulla, dile thuje re rrot kari, që s'më ke ra ndonjëherë në telefon, s'më ke marrë ndonjëherë në telefon. O plak, edhe e di pse thotë, se do me më bëj intrigën e robqimi, nga që ky çuni që është me hatin tashi, o vlla, na e bëj hallall që po të përmend se si e çun për TikTok, na e bëj hallall, kërkoj 100 herë falje, po duhet ta themi gjë se duhet me mbyll këtë muhabet. Ky çuni që është me hatin, është një nga çunat më të mirë që ka Shqipëria. Më besoni, një nga çunat më të mirë, me norma, çun me rregulla, çun i respektueshëm, po të them, një nga çunat më të mirë dhe kena mik shumë të mirë re. Edhe më ka thënë, o vlla, e di që e ke bë, ke pas bë, çka ka pas bë, se me njëra anë me drejtë, se unë kurse e kam sha hatin me rob, kurse e kam sha me fis, ky ç'a bën tash thotë ka nxjerr fotot, nuk e turp edhe i tjetri vihet në sedër. Edhe më tha o vlla kështu kështu. Po. Gjeje thash i video, i foto, nëse pa i e bën thash se është ropqim. Tash i ça bën ky do që dal unë shaj hatin se më thot mu, ti se shan me hatin se të ka qi ropt Jashari, a kupton? Dhe të filloj unë themi i qi ropt e bëj kështu. Po jo, plak, unë nuk e shaj hatin, as nuk e ngacmoj se se kam sha kurrë. Për respekt i çunit se është çun, është çun kampion po të them re. Kush e di e di, nuk ka çun më të mirë, më të mirë, më të respektueshëm, më drejt, jo çun varikarin e re që e ke mrapa, edhe pse s'e ke gjë, e ke mrapa për çfarë do lloj halli, çfarë do që të kesh, veç me i ra telefonit. Edhe kupton çfarë lloj ropqimi jeti? Ti qifsha ropt ngoj? Po të paktën unë s'ja marr në robi ngoj për audiencë. Ti Aurelit i thu kështu, ti do të bëj shtëpinë, rri mirë re ropqim se do të bëj shtëpinë. Ai thu Aurelit kështu re ropqir. O ropqir, ai thu Aurelit kështu rri mirë se do të bëj shtëpinë. Pse si thu atyre tjerëve që je live ti? Rrini mirë re ropqima, pse si thu? Ha? Apo vari karin Aureli. Ha ta qifsha familjen në pidhë. Ha ta qifsha familjen në pidhë ti qifsha. O, dope USA! Pse nuk thua re ropqir, o dope USA? Hare, motrë qirë, pse nuk i shan ato tjerët? O fis qirë. O ropqir, pse nuk i shan ato tjerët? Apo vari karin Aureli. Më shan ti mu? Më shan ti mu? Pse të qifsha ropt? O vlla, a do m'ja qi ropt? Donald Trumpit, Barack Obamës, Vladimir Putin. Kuj do m'ja qi ropt nga telefoni? Ti qi ropt kosovarëve, ti ta qin motrën kosovar do kar, edhe unë ta qi motrën për kosovar, e di ti që të kam sha eru. E di që ti kam qi ropt mbill. O dope USA, t'jap fllafin o vlla, ja ku e ke këtu deklarat, t'jap fllafin, nëse mu më shef në herë të rregullu me atë çun, me atë rob, me nëj gjë, unë t'jap fllafin, dilem thuje çuni me kurvë, o dope USA, edhe tashi, edhe tashi, edhe tashi, që e kam pas fut live, që u pata sha herë, o nest, që u kam pas fut live, që e pata sha herë, orë më kanë ndarë shoktëre. Ky acidi që shef ti, është një nga miqt edhe shokët e mi më të mirë që më gjendet për gjitha rastet. Ky acidi ma ka thënë, o vlla, mos rri live me të se i do të shaj, pa ha leje vari kari se gjynafe vjen keq. O vlla, mos rri live me të se është bespreme, është Jo, shok tan ja kanë qi motrën te burgu n'Fier, ja kanë qi familjen pill, un prap rri, shok që un futem live TikTok o Grec, po ça rri me të ropqimin mor burr, po m'vjen keq o burr ça me i bë vari kari se gjynaf. E kupton, nuk kam hy un për këtë se du famën atij e ja qifsha rop famës atij dhe kush ka bë të shoh fame, ka i ropqime me pas famë ai do i bënte 50 euro në ditë re, tu e suportu njerëzit, po ai është ropqim, është ropqim, ai është motërqim, është fisqim. O dope USA, o vlla, nuk është ambjetu, po ça taksirati, e kupton ça buk shkelci, më fal që po të përmend, po je këtu i drejt për drejt. I tha Med Iseni dje, do të çoj 500 euro. Nuk ja çoj, sot doli të e sha me rob. Është si me shku ti te live edhe me ça, a kupton, ai s'di ha. I çon live-in sheikut, i thot do të qi rob se s'pranon. I çon live-in Se s'du me përmen emra tjerë, të qi robt, qi fisin, kështu bëhet me robt? Kështu të shan dhe ty nesër, kështu më shan dhe mu. Ça do ambientohet Tu i sha gjithë robt me radhë. Tu sha i qi motrën Myrto Uzunit, i qi motrën futbollistit kombëtarës, i qi robt kosovarëve, kështu ambientohesh ti? Ti i qin robt njerëzit, o motër qirë. O rob qim. O rob qim. Qifsha familjen pill. Ti qifsha robt ngoj. O çuna jam me katër tabela më vlla. Si ka mundësi, mor burr, katër tabela, shifni pak. Shifni pak. Shifni. 1, 2, 3, 4, poshtë. O vlla, nuk e di unë ça menon ky pjedh motra. Unë nuk e shaj as për fama si gjë. Kush po më shanë të live i farit, e? Prej tyre shqip unë me botë, prej xhelozisë. A do se bëhen xheloz, thotë i kena dhënë famë, thotë të qi pjedha të bë pjedha, amerikan. A do kuptu? Se le nuk e mbron në reti, nuk merr drejt ai qia me varikarista, o plak. Drejt ai qia ka tjera plana, plak, është tjetër nivel. Ç'ne la drejt ai qia me varikarista. Qive motrën pjell. Laeri ka tjera plana o plak ku është Laeri ku është. Në pjell motrës tate është mërë të qifsha rop në pjell. O rop qim. E ka si ka të veta. Yrë rop qim. Yrë fis qim. Ca tjera, kupton se mund ta mbrojnë. Ha, janë ca tjerë që mund ta mbrojnë, e di ti ti qifsha rob pill. E di ti ti qif... E di ti ti qifsha rob pill që janë ca tjerë që të mbrojnë, të qifsha motrën pill. E di ti rob qim. E po ti si puna gres, zyp direkt makinë ik fla. Na ka bo zoti res. Mos u merr me to ti. Mos u merr me ta, po që hyna për drejtar kënë. Si më me të më live o bish, se merr kesh o bish, me desht mi thënë nuk më pëlqen ky gjest, sa tjetër. Po le ja marr fare kar, ti rri audiencë me gomar. Qa po dalle je? Pa i që punë ka, po s'ma ka i pret punë nën në thjesht, a Hape mor burrë se më nxive jetën më i qifsha robt.